Jemi në qanon sportive Majlinda Kelmendi në tale të Shqipërisë. Për këtë projekt dhe shumë aktivitetet tjera të kampionit Anton Sena, mund të informoni në vazhdim. Në korek të vitit 2019, Anton Sena, e njohur ndryshe me pseudonimin Kampioni, hapi qendrën sportive Majlinda Kelmendi. Për të qenë projekti kompletuar me të gjitha shërbimet për sportistët vendas dhe të huaj që e vizitojnë, ajo posedon edhe dhomat e gjumit dhe kuzhinën. Përveç emrit, kjo qendër ka të veçantë edhe vendodhjen, pasi gjendet në bregdetin e Talës, që është pjesë e bashkisë së Shënkolit në Lesh. Kryetarja e kësaj bashkie, Lina Guri, është e kënaqur me këtë pasuri që i është shtuar bregdetit shqiptar dhe tregon pse ka rëndësi ajo. Kjo palestër gjude që mban edhe emrin e kampionës të ndritur që e ka bërë jehon gjithë shqiptarët e Majlinda Kelmendi, po na njeh edhe gjithë bota. Edhe kjo është falë e bashkëpunimit me kampionin Anton Sena. Përveç vendasve, edhe të huajt janë mahnitur me punën e kampionit. Building such a place in Albania and then really spreading the discipline. Të ndërtohet kjo palestër në Shqipëri dhe nëpërmjet saj të përqohet disiplina, principët dhe arti i judës që përfaqëson shtetin tim është gjë shumë e bukur dhe unë sinqerisht e çmoj këtë dhe e nderoj për punën që ka bërë. Japonezi, tek fëmijët që ushtrojnë në klubet policin nga Prishtina dhe studentin nga Ushtreja, sheh pasion dhe dedikim, të cilat i ndihmojnë ata për të arritur ëndrat në jetë. Në mesin e tyre janë edhe motrat Muharremi. Unë që më Luana Muharremi dhe jam 13 vjeqe, jam në shkollën e Lena Gjika. Unë që kur kam qenë i vogël më kam pëlqyer sportet luftarake dhe kam vendosur që të ushtroj gjuda. Unë jam Elisa Muharremi, jam 10 vjeqare në shkollën e Lena Gjika në klasën e 6. Mua më pëlqen sporti gjuda sepse është sport olimpik dhe më bën të ndihem shumë mirë. E trajneri i tyre, Bekim Saliu, spjegon pse ky sport është i rëndësishëm për fëmijët. Prej UNESCO është shpallur numër 1, do thotë për shëndetin e fëmijës, sidomos tash që filluam me disa shkolla private në Prishtinë, ku bëdojnë me shtisi lëndë, në shkolla private, se është edhe kundër bullizmit. Po nuk është që i bën fëmijët e fortë, edhe më javë këthy bullizmit, po e ngrit dhe dëshimi shumë. Së në gjithë do të është në rëndësi ngritja, jo rëzimi, po ngritja. Do të namësojmë si të ngritish pas rëzimi, që është shumë rëndësi. Saliu, që është zëvënd strajneri i Cenës, tregon pse ky i fundit është i veçantë. Antoni në bëndë veçantë disiplina e madhe, saktësia, kisha mujtë me thonë një japonez kosovar. Që do të është me gjitha ligjet japonisë, është i saktë, korrektë, edhe për në fund është kampion botë, për veteran. Ndërsa trajneri klubit Beslidhja në Lesh, Altin Përgjergji, e cilëson cenën si model për të rindë, ndërka që palesën e ti mrekulli. Ka hap shpinë për sportin e gjutës, jo palesën, për dhe shpinë për sportin e gjutës, është një mikë pritë si mi edhe në shpi edhe në palesë. Bërë një mrekulli tjetër, në asoli palesën tale. Në asoli një ambient mrekullueshëm që mund të themi pa frikshën është një ndër ambientet më të mira të Shqipërisë, si nga përmasa, si nga cilësia që ka bërë. Pavarësisht punës së madhe që i dedikon kësaj palestre dhe nxënësve të tij, Anton Sena nuk anashkalon kujdesin për vete. Gjatë kohës sa është në tale, dita e tij fillon në ora 6 në mëngjes me ushtrime force, vrapim dhe natë. Krahas aktiviteteve fizike, 57 vjeçari i kushton rëndësi të madhe ushqimit që gjithmonë e konsumon bio. Të gjitha këto i bën që të jetë sa më i përgatitur në sportin që dashuron, judon. Historia e kampionit me këtë sport kishte filluar në vitin 1973, 10 vjet pasi ishte lindur në Pej. Kam fillu me judo në klubin e judës ish Partizanit e Pejs, të treneri im Izet Deçani. Nga ty kam fillu në shkollën e policisë, nga shkolla policisë kam vazhdu judo në Beograd. Nga Beograd jam këthy për sërin e Kosovë, në basë Akademisë Ushtarake, kam vazhdu judo në aty. Edhe në fillimin e luftës, apo me fillimin e trazirave në Jugoslavia, apo fillimin e luftimeve në Jugoslavia, tërë kam shku në Kroaci.
Pas emigrimit në Kroaci, ai hyri në histori. 1991, kur jemi shku si përfaqësues i Kroacisë në Itali, i vetmi unë ngora ekipore, ngora individuale, ku morëm medaljen për shtetin kroat dhe më hynë në historinë e enciklopedinë e shtetit kroat si fituesi medaljes së parë për shtetin kroat. Numër 1 në judo ishte edhe në Slovaki dhe Belgjik, shtete këto në të cilat shkoi pas rëndimit të gjendjes në ish Jugosllavi. Përveç këtyre shteteve, tituj fitoi edhe për Kosovën. Kampion Evropë jam 6 vite me radhë, normalisht për veteran, kategorinë time, ndërsa 3 vjet jam kampion Evropë për polici dhe 3 vjet kampion bote për polici. Zjarr fiks korrektues dhe doganier. Një prej tyre e vitit 2019 është më e veçanta. Jam fitu shumë tituj, mirë po titulli me më mbreslens në jetën time ka qenë kampion Evropë për veteran në Spanjë, ku është ngritë sa muri Kosovë shtetin që nuk e ka pranu Kosovën. Ka qenë një ndjenje veçantë, kur e ngritë të gjithë me këmbë në intonimin e himnit dhe flamurit Kosovës. Cena këtë muaj mbushin 21 vjetë punë në policinë e Kosovës, pasi me 4 shtator 1999 kishte hyrë si pjesë e gjeneratës së parë. Ndërkaq sot, me përvojën e tij, ai përgatit policët e rinj në Akademinë e Kosovës për siguri publike në Voshtre. Pasi mbaron orarin e tij prej orës 8 në mëngjes deri në 16 pasdite, ai kthehet në Prishtinë, ku në periferi të saj në palesën Marios Vecer ushtron nxënësit e klubit Polici nga ora 18 deri në 22. Për Anton Cenën, tri gjërat më të mira në jetë janë sporti, libri dhe dashuria, ndërkaq nderimi që u bën të tjerëve është një nga virtytet kryesore të tij. Këtë e bëri edhe për redaksinë e sportit në Klan Kosova dhe për shikuesit e saj, pasi për ta mbulli një palma para hyrjes së qendrës sportive Majlinda Kelmendi.